Ermal, të përshëndes, me çfarë argumentash u shty edhe kjo seancë e sotme? Kasandra, ditën e sotme në gjykatën e apelit të posaçëm, fillimisht është rrëzuar kërkesa për heqjen e sekuestrës së një vile që ndodhet në Bregdetin e Qeretit, e cila është në pronësi të nënës së Ajola Xozës, shtetases Valbona Xoza. Nga ana tjetër, seanca nisur në orën 10 për heqjen e sekuestrës së disa llogarive bankare, të cilat rezultojnë në pronësi të Ajola Xozës, është shtyr për ditën e pasnesërme, pra për shtyr për në datën 12 mars. Kjo për shkak se prokuroria e posaçme paraqiti prova të tjera shtesë ku provonte se këto llogari, pra këto shuma monetare, duhet të vijojnë të mbahen të sekuestruara nga ana e prokurorisë së posaçme apo edhe gjykatave në vend. Nga ana tjetër, sikundër e përmenda, seanca do të zhvillohet në datën 12, kjo me kërkesë të prokurorisë që ka paraqitur prova të tjera shtesë. Nga ana tjetër, Ajola Xoza nëpërmjet avokatit të saj mbrojtës kërkonte heqjen e këtyre sekuestrave të vendosura fillimisht nga prokuroria e më pas të miratuara nga gjykata e shkallës së parë, por do të jetë gjyqtari Engert Pëllumbi, i cili do të vlerësojë në rast se do t'i lënë në fuqi, po themi, masat e sekuestrës apo do t'i heqë dhe duke liruar këto llogari bankare. Nga ana tjetër, ditën e nesërme sërish do të jetë gjyqtari Engert Pëllumbi, që do të vlerësojë mbi kërkesën e avokatëve të kryebashkiakut Erion Velia, i cili vijon të mbahet i arrestuar në ambientin e paraburgimit në Durrës. Velia në fakt u arrestua në 12 shkurt të këtij viti me akuzën e korrupsionit dhe pastrimit të parave. Ndërsa ditën e sotme, vetë Velia nëpërmjet një statusi në Facebook ka vijuar, le të themi, kundërshtimin e akuzave të prokurorisë, duke kërkuar që ditën e nesërme gjykata e apelit të posaçëm, pra gjyqtari Engert Pëllumbi, të jap një mas tjetër sigurie ndryshe nga ajo arrestit në burg. Nëpërmjet statusit të tij në Facebook, Velia i pretendon se për një muaj që tashmë i mbahet në izolim, nesër do të rikthehen për të mbrojtur veten, familjen, por dhe çdo shqiptar që beson se letrat anonime janë pjesa më e shëmtuar e regjimit që lan pas, e s'ka vend për Shqipërinë moderne. E gjithashtu Velia i thotë se shpallja i dënuar pa gjyq që në nisje ndodhte në ditët më të errta të ferit komunist, por jo në demokracinë europiane. Në vijim të statusit të tij, Velia shpreh në fakt se i është, le të themi, ofruar edhe mundësia për të bashkëpunuar apo për të shfaqur pengesë, teksa shprehet se kërkesa për pengesë ende pa akuzë nuk mund të jetë jetalon i reformës së drejtësisë. Gjitha këto në fakt janë në një status të gjatë të zotit Veliaj në rrjetet e tij sociale, ku do të jetë ditën e nesërme ballafaqimi i tij me gjykatën e apelit të posaçëm, saktësisht me gjyqtarin Engert Pëllumbi, ku nga njëra anë Veliaj do të kërkojë heqjen e masës së arrestit në burg apo ndryshimin e kësaj mase sigurie, e nga ana tjetër prokuroria e posaçme vijimin e masës sigurisë arrest në burg të caktuar ndaj tij fillimisht në datën 9 shkurt e të konfirmuar në datën 12 shkurt nga ana e gjyqtarit të shkallës së parë Erion Bani. Faleminderit Ermal për këtë raportim të drejtë për drejtë.